Përshëndetemi së bashku të nderuar miq, do të flasim për një studim, në fakt studim i parë që është bërë për personat me aftësi të kufizuar gjatë periudhës së pandemisë. Skandal, shifra interesante nga një organizatë që quhet Together for Life, un kam Alma Lahen për të na dhënë shifra të vërteta mbi gati 6 qarqe apo në të gjithë vendin ku është bërë ky studim për gjatë kësaj periudhe, cilat kanë qenë problematikat e tyre sociale, ekonomike, psikologjike e të gjitha të përmbledhura në një raport të përgjithshëm apo jo për këtë kategori. Mirëseri. Tesën. Dua të them që në fillim që problematika e personave me aftësi të kufizuar është shumë e madhe edhe në kohë normale. Sigurisht që gjatë kohës pandemisë ajo agravon dhe bëhet edhe më e madhe. Ky studim është realizuar, është një anketim në fakt në 6 qarqe të vendit me mbështetjen e Westminster Foundation for Democracy, e cila e ka mbështetur në kuadrin e të parit se sa ka ndikuar politikat qeveritare dhe sa janë mbështetur kjo kategori gjatë kohës pandemisë. Ajo që bie në sy është që në fillim, personat me aftësi të kufizuar kanë deklaruar që vetëm 2% prej tyre nuk kanë pasur asnjë lloj problemi gjatë kohës pandemisë. Pra, një shifër po, pjesa më e madhe janë asnjë lloj probleme që nuk i kanë pasur gjatë kohës periudhës tjetër. Cilat janë renditen, cilat janë problematikat? Ne jemi fokusuar në fakt në dy problematika kryesore, në situatën ekonomike dhe në situatën shëndetësore, duke pasur parasysh që personat me aftësi të kufizuar kanë probleme shëndetësore gjatë gjithë periudhës. Personat me aftësi të kufizuar janë hasur me probleme të rënda ekonomike dhe 87% prej tyre e deklarojnë këtë pjesë. Ne tham, ju e deklaruat e përmendët pak më parë që është në 6 qarqe të vendit. Po, për duke për shifra do të ishin më të mëdha, nëse do të shtrihesh edhe në qarqet e tjera. Mendoj që është po që njëta problematikë. Po, problematika është e njëjtë. Sigurisht që qarqet të ndryshme kanë pas problematika, le të themi Durrësi bie në sy që ka pas problematika edhe më të rënda, sigurisht që mesa duket e agravuar edhe nga situata e tërmetit më përpara, kështu që atje reflektohet edhe situata më e rëndë për këtë kategori. Situata ekonomike ka ardhur si rrjedhoi besoj edhe i ndryshimit të statusit të punësimit, duke qenë se gjatë pandemisë 22.5% të këtyre personave humbën punën, thuhen në raport, u pezulluan gjatë kohës së izolimit 40%. Dhe nuk ndryshoi 37.5%. Por ajo që është më e rëndësishme është që vetëm 11% prej tyre kanë qenë të punësuar, sepse punësimi i personave me aftësi të kufizuar është një problematik. Pavarësisht ndryshimit të ligjit, përmirësimit të ligjit, punësimi i tyre ngelet ende problematik. Pra e kanë shumë të vështirë të integrohen në tregun e punës. Pra nga këta 11% prej tyre që kanë qenë në marrëdhënie pune, atë që përmendët ju, 40% prej tyre u pezulluan dhe 20%, 22% prej tyre humbën përfundimisht punën. Sigurisht ata kanë pas probleme ekonomike të agravuara sepse edhe familjarët e tyre në fakt në të njëjtën periudhë kanë humbur punën ose janë pezulluar. Kështu që ata e deklarojnë rreth 80% prej tyre kanë pas probleme të rënda ekonomike, mbi 80% prej tyre në familjet e tyre sepse kanë humbur të ardhurat, janë rritur shpenzimet në fakt në këtë periudhë. Dhe si rrjedhë edhe kujdestarët e personave. Absolutisht. Kanë ngelur pa punë, si rrjedhoi e të gjitha gjërat. Kanë ngelur pa punë, por ka pasur problematika që janë agravuar sidomos gjatë kohës së izolimit. Po. Pra gjatë periudhës vendimit të qeverisë për mbylljen e shumë sektorëve, ka pasur problematika të rënda të cilat janë dhe psikosociale. Po të shohësh janë 92% që kanë hasur problemet e ankthit gjatë kësaj periudhe. Do të thonë izolimi ata i ka agravuar problemet e ankthit. Pjesa më e madhe prej tyre ose le të themi 90% e atyre që kanë marrë shërbime gjatë kohës normale i kanë humbur këto shërbime. Po. Pra janë mbyllur qendrat rezidenciale që kanë qenë jo publike, kanë pas probleme. Ose domos qendrat drejtore dhe qendrat ku ata kanë marrë shërbime janë mbyllur dhe kjo ka sjell probleme psikologjike. Gjithashtu është rënduar situata e tyre, sidomos 83% prej tyre kanë pas probleme për të pasur akses në medikamente. Le të themi është rritur sepse nga 9% që kanë pasur shumë probleme përpara pandemisë, ka vetë 40% që kanë pas probleme të rënda të aksesit ndaj medikamenteve. Ndërkohë, më bën përshtypje komplet tek grafikut që ju më keni sjell, 90.8% PAK, pra të personave me aftësi të kufizuar, nuk kanë përfituar nga paketat financiare të qeverisë. Relativisht, vetëm 5% kanë përfituar nga paketa e parë dhe 4.2% nga paketa e dytë. Dhe kjo ka një shpjegim në fakt, sepse paketat e qeverisë nuk kanë pasur në fokus kategoritë veçanta, por kanë pasur kryesisht të punësuarit. Duke qenë se vetëm 11% prej tyre kanë qenë në marrëdhënie pune përpara pandemisë,
kjo është e reflekton edhe këtë pjesë, ata nuk janë mbështetur me paketa. Dhe ajo që është e rëndësishme, këta kanë marrë, pra nuk kanë marrë paketa të veçanta gjatë kohës pandemisë nga qeveria, por janë mbështetur me paketa dhe me ndihmë qoftë financiare, qoftë ushqimore, nga të afërmit e tyre, nga shoqatat, dhe kanë qenë shumë aktive. Shoqatat e aftësisë kufizuar gjatë periudhës pandemisë kanë qenë shumë aktive në mbështetjen e individëve të antarëve të tyre. Këto shifra dhe ky raport, Alma, kujt do t'i shërbejnë? Pra, ku ti drejtoj, jeni drejtuar Ministrisë Shëndetësisë të dinë këto shifra? Kjo anketë është bërë pikërisht për të kuptuar problematikën dhe për ta adresuar atë. Ne kemi pasur një, siç bëjnë këto takimet tani dhe ndarja e rezultateve, kemi pasur në Zoom. Një takim me përfaqësues të ministrisë. Ministrin e kemi takuar edhe kemi shkuar në ministri dhe kemi bërë prezente rezultatet e anketimit. Kemi pasur një takim, le themi, gjithë përfshirës me persona me aftësi të kufizuar, me shoqatat e tyre, me institucionet e pavarura të drejtave të njeriut dhe me përfaqësues të parlamentit, me deputet. Dhe kjo ka qenë gjëja më e mirë sepse aty janë rrahur edhe problematika të tjera që duke qenë një anketim, si derivatë rjedhoje një studimi të tillë. Që kishte kufizuar vetëm në dy, le themi, sektor, pra në dy problematika të tyre. Aty u rrahën edhe shumë më tepër sesa këto problematika që ka nxjerr anketimi. Është lëvizur në një burr, është lëvizur në një janë marrë premtime. Premtime dhe kanë filluar lëvizje. Shpresoj mos ngelin deri atë. Që mendoj që edhe organizatat janë aktive tani edhe për të lobuar, për të pasur edhe ndryshime. Qoftë sepse problematikë shumë të madhe ka pasur, ne nuk kemi dëgjuar të ketë pasur gjatë kohës pandemisë udhëzues special për kategorinë e personave me aftësi të kufizuar ose për kujdesarët e tyre. Pra ata nuk kanë qenë të papërgatitur, qoftë institucionet publike, qoftë edhe vetë individët për të ditur si të sillen gjatë kohës pandemisë. Pra kanë qenë ato këshillat normale që janë dhënë për tërë personat, për tërë popullatën që është dhënë kujdes, qëndroni në shtëpi, rrini të izoluar. Përdorni maskat, përdorni detergjentët, lani duart, por nuk ka pasur, le themi, udhëzime specifike për këtë kategori. Dhe kjo e ka rënduar akoma më shumë situatën e tyre. Frika ka qenë predominuese. Dhe ata kanë pasur dhe kjo ka penguar ata të marrin dhe shërbime shëndetësore. Pra, pengesat që në lëvizshmëri, për të marrë dhe medikamentet, për edhe të medikamentet, pra, edhe problematika që ka qenë edhe në lëvizshmëri, edhe në orare të kufizuara, ata nuk kanë pasur dot mundësi që të marrin shërbimet që u janë dashur. Përsa i takon pjesës së Covidit? Është përfshirë në Covid, ka të prekur ka pak ka pasur, ka të identifikuar shumë pak. Shumë mirë pak, nga ky anketim të marrim dhe një lajm të mirë. Ka pasur, por ajo që pritet në fakt, edhe tani me masat për vaksinimin e popullatës, nuk kemi parë në fakt nga qeveria shqiptare të ketë një masë të caktuar ose një propozim se si do trajtohet kjo kategori, pra kur do hy kjo në pjesën e vaksinimit. A ka, le të themi, një protokoll të veçantë për kategorinë, sepse duke pasur parasysh persona aftësi të kufizuar kanë aftësi të ndryshme. Kështu që për disa prej tyre do të jetë ndoshta për të hyrë më përpara, pavarësisht moshës që kanë, mund të hyjnë në programin e vaksinimit më përpara. Deri tani publikisht nuk kemi dëgjuar asnjë program të veçantë për ta. Po, ndërkohë, përsa i takon, le themi, qasjeve që kanë patur kjo kategori me mjekimin, ju e përmendët pak. Frika nga infektimi ka qenë 55.3%. Ata më shumë kanë qenë frustruar dhe ankth dhe kanë pasur frikë dhe një ankth. Dhe kjo ka qenë ajo që ata kanë le themi kanë qenë dy herë më të izoluar, dhe dy herë më të ngarkuar me ankth sepse ata kanë pas frikë të lëvizin. Dhe po aq përqindje, pra 52% janë nga kjo shtres e pamundur financiarisht për të përballuar mjekimin nëse do të prekeshin nga COVID-19 apo jo. Është edhe ky studim i përfshirë në mbi 90% prej tyre kanë pasur probleme financiare të rënduara gjatë kohës pandemisë. Si janë mbuluar, le të themi, shpenzimet financiare për persona të cilët janë prekur? Ata nuk janë mbështetur me një paketë të veçantë gjatë kohës pandemisë, pra nga institucionet qëndrore me paketa të veçanta, por janë mbështetur me paketa ushqimore, janë mbështetur shumë nga familjarët, po janë mbështetur edhe nga institucionet e kujdesit shëndetësor, ashtu siç janë le të themi mbështetur edhe nga njësitë vendore. Domthon vetë persona me aftësi të kufizuar ose kujdesarët e tyre, sepse në tërë këtë studim që janë 360 persona të përfshirë në fakt, në 6 qarqet, janë përfshirë si persona me aftësi të kufizuar, qoftë edhe kujdesarët e tyre, sepse edhe ato sigurisht kanë ngelur pa punë apo jo. Po, shumë prej tyre kanë të pamundur persona me aftësi të kufizuar, pra përfaqësuesi i tij është kujdesari i cili është përgjigjur në emër të personit me aftësi të kufizuar. Këto frikra, domethënë frikrat e
ankthit për tu përballur lezimin me këtë lloj vështirësie, por nuk e di, nuk është se qelloi pandemia për të bërë një studim për këtë shtresë, sepse ato problemet i kanë patur në mënyrë të vazhdueshme, qoftë tek medikamentet, qoftë tek mënyrë e trajtimit, por duket që ato janë agravuar, unë thashë, janë agravuar gjithsej periudhë. 90% prej tyre kanë deklaruar që kanë pasur probleme të mëdha në aksesin ndaj medikamenteve para pandemisë. Menjëherë pas pandemisë kjo ka shkuar në 40% me probleme shumë të mëdha në aksesin ndaj medikamenteve. Pra në të vorbull ku flitet për Covid, ku flitet për vështirësi, ku flitet për pamundësi financiare, kjo shtresë më shumë se sa kanë identifikuar, pra ju përmendët 50%, 52%. Shumica e tyre kanë identifikuar tre probleme, pra më shumë se sa tre probleme, jo vetëm një problem, pra nuk kanë pasur vetëm problem financiar, por kanë pasur ankthin, kanë pasur problemet financiare, kanë pasur edhe frikën nga infektimi nga Covid. Pra kanë qenë komplekse edhe problematika që ata kanë pasur gjatë asaj. Atëherë të arrim tek zgjidhja, si do të zgjidhet ky problem? E para që është propozuar është thënë nga Ministria e Shëndetësisë, pra, kur i keni përgjigjur. Është kërkuar që të ketë paketa të veçanta. Domethënë, të ketë një paketë që i përgatisë institucionet për situata të tilla. Të ketë udhëzues në gjuhën që ata mund të marrin. Pra udhëzues specifik për personat me aftësi kufizuar të gjitha kategorive në mënyrë që ata të mund ta përtisin informacionin dhe të din ta zbatojnë. Pra ti jetë specifik për këtë kategori. Moshat janë përfshirë, cilat janë moshat? Janë përfshirë që tek fëmijët, thashën përmjet kujdestarëve të tyre, të gjitha moshat dhe të gjitha kategoritë e aftësisë kufizuar. Pra qoftë ata që janë me aftësi kufizuar fizike, qoftë ata me probleme intelektuale, me aftësitë kufizuar intelektuale dhe të gjitha kategoritë që përfshin aftësia e kufizuar. Qoftë ata me një aftësi të kufizuar apo me 2-3 aftësi të kufizuara. Pra në përzgjedhje është bërë kujdes që të përfshin të gjitha kategoritë. Pamundësia për të dalë për të lëvizur për shkak të frikës i ka bërë ata. Kjo ka qenë problemi më i madh, nëse të tërë na ka ndikuar ajo kufizimi, por ama punojmë, ama dalim, ama probleme psikologjike tek kjo kategori është shumë herë më agravuar. Pra ata kanë përjetuar shumë herë më tepër ankthin dhe problemet psikologjike. Si mund t'i ndihmojmë ata? Si mund të ndihmohet kjo shtresë sa i takon problemeve psikologjike? Çfarë mund të bëhet? Qoftë edhe nga ana e mediave mund t'i ofrojmë diçka? Mua më ka ngelur në mendje në fakt paketat. Një gjë që ka thënë njëri nga ekspertët në takimin që ne kemi pasur online. Nëse në çfarë do lloj shoqërie, në çfarë do lloj sistemi, nëse bie le të themi situata të tilla si pandemia, kategoria të cilës duhet t'i kufizohen të fundit, të drejtat e tyre duhet jetë person me aftësi të kufizuar. Pra kur ti nuk e asnjë mundësi tjetër, i ke kufizuar tërë kategoritë të popullsisë, këta duhet jetë të fundit që duhet të kufizohen të drejtat. Dhe nga ana tjetër, duhet jenë të parët që duhet të marrin shërbimet më të mira dhe të jenë në kujdesin maksimal të rajsuar. Të falenderoj shumë Alba. Faleminderit dhe ju. Të uroj punë të mbar. Faleminderit dhe juve për vëmendjen. Kalofshi bukur ditën e sotme.